Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këtë çaste që të lusim së bashku mbretreshën e qiellit, si dhe orën e mesme. Në emër të Atit e të Birit e Shpirtit Shenjtë. Amen. Mbretreshe qiellit, gëzohu, aleluja. Si ai që meritove për ta bartur, aleluja. Unë gjallë si pa ti thënë, aleluja. Lute për ne hyin, aleluja. Gëzohu e galdo Virgjër Mari, aleluja. Zoti unë gjallë me të vërtet, aleluja. Të lutemi. O Zot, që në përngjalljen e birit tënd Jezu Krishtit, u dënjove e ta ngushëllash botën, bëj që në nënën e tij Virgjën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës së amshuar, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Jepua o Zot pushimin e pasosur, dhe ish ndri drita e pambaruar. Pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyje për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, tani po vazhdojmë me orën e mesme. Sot është e shtunë dhe jemi në javën e tretë të kohës së Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e tretë e psalterit. O hyj më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës 6. Eni o ju sklevër që luteni, me mendje e gojë madhëroni emrin e lumë të hyjit, me këngë lavde të denja. Sepse kjo është koha kur me vendim të padrejt, i adorëzoj vdekjes së njerëzve, gjykatësin e të gjithë shekujve. E shtyr nga dashuria, nga frika e drejtë të nënshtruar, kundër të gjitha sulmeve që na shtije armiku i egër. Të vetmin Zot të adhurojmë, hyjin atë e Birin e tij, së bashku me Shpirtin e Shenjtë, një Zot të vetëm në Trini. Amen. Antifona e orës 6. Aleluja, aleluja, aleluja. Psalmi 119, pjesa e 16. Veprova me drejtësi e me të drejtë, mos më dorëzo të shpifësit e mi. Hyr dorëzan për të mirën e shërptorit tënd, që të mos më shpifen krenarët. Syt po më shteren prej dëshirës së shëlbimit tënd dhe të fjalës së drejtësisë sate. Bëj me shërptorin tënd sipas dashurisë sate dhe më mëso rregulloret e tua. Unë jam shërbëtori yt, më jep kuptim t'i njoh dëshmitë tua. Koha është të dëftohesh o Zot, se e prishën ligjin tënd. O sa i dua urdhërimet e tua, më tepër se arin, sigurin e çmueshëm. Ndërgu t'i mbaj urdhërimet e tua të gjitha, e urrej çdo udhë gënjeshtre.
lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 34. Zoti është shpëtimi i të drejtëve. Për herë do ta bekoj Zotin, në gojën time për herë lavdi i tij. Shpirti im mburret në Zotin, le të dëgjojnë të përvujtët e le të gëzohen. Bashkë me mua jepni lavdi Zotit, le ta lartësojmë së bashku emrin e tij. E kërkova Zotin e ai më dëgjoi, edhe më shliroi nga çdo frikë që pata. Shikojeni atë e do të ndriçoheni, fytyra juaj nuk do të turprohet. Ja ky skamnor e thirrri në ndihmë e Zoti e dëgjoi dhe shpëtoi nga të gjitha vuajtjet e tij. Engjëlli i Zotit i ngre llogore rreth atyre që kanë frikë dhe i shpëton. Sprovoni e shihni sa i mirë është Zoti, i lumi ai që shpreson në të. Nderojeni Zotin, ju shenjtrit e tij, su mungon gjë atyre që e druajnë. Pasanikët u varfruan dhe patën uri. Ata që kërkojnë Zotin do të kenë çdo të mirë. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Pjesa e dytë e psalmit. E janë o bij e më dëgjoni, do t'ju amësoj frikën e Zotit. A e dëshiron jetën o njeri? A dëshiron ditë të shumta për të gëzuar të mirat? Rudhë gjuhën tënde prej së keqes, gojën tënde prej fjalëve gënjeshtare, ik prej së keqes e bëj të mirën, e kërkoje paqen e ndiqë atë. Sytë e Zotit këqyrin të drejtët, veshët e tij u adëgjojnë ofshamat. Fytyra e Zotit është kundër keqbërësve, për ta zhdukur prej dheut kujtimin e tyre. Klithin të drejtët Zoti dëgjon, i liron prej gjitha vështirësive të tyre. Zoti është ngjat atyre që pendohen me zemër, i shpëton shpirt përgrirët. Sado të vështira të ketë i drejti, prej të gjithave do ta shpëtoj Zoti. Zoti i ruan eshtrat e tyre, asnjë prej tyre nuk do t'u thyhet. E keqjave do ta vras pa keqin, e do ta paguaj ata që urrejnë të drejtin. Zoti e shpaguan shpirtin e shëptorëve të vet, nuk do të ndëshkohen ata që shpresojnë në të. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Leximi i shkurtër. Letra e parë drejtuar Korintasve. Kapitulli 15, rreshtat 20 deri 22. Krishti u ngjall prej të vdekurve. Ai është fryti i parë i të vdekurve. E kështu pra, nëpër një njeri erdhi vdekja. Përsëri nëpër një njeri vjen ngjallja prej së vdekuri. Dhe sikurse në Adamin vdesin të gjithë njerëzit, ashtu nëpër Krishtin të gjithë njerëzit do ta rifitojnë jetën. Nxënësit e panë Zotrin, aleluja. Dhe u mbushën plot me gëzim, aleluja. Të lutemi. O hyj, ti për të rinë me anë të pagëzimit ata që besojnë në ty, ruaje në ta jetën e re në Krishtin, që të mund të ngadhnjejnë mbi çdo sulm të së keqes, e ta ruajnë besnikërisht dhuratën e dashurisë sate nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.